Nga studimet në Paris jam kthyer në rrugë toksore. Avionet ende nuk fluturojnë për Shqipëri. Për Shqipëri fluturojnë vetëm avionet ushtarak, nga ata që sjellin ultimatume si puna e projektit për paktin e protektoriatit të 25 marsit 1939. Ahmet Zogu nuk pranon dhe ikën. Ashtu më 7 prill 1939, ora 5, rreth 40.000 trupa të ushtrisë italiane të mbështetura me avion, tanke dhe anije luftarake zbarkuan në Durrës, Shëngjin, Vlorë dhe Sarandë. Luftimet më të ashpra u bën në Durrës, ku italianët u detyruan të sprapsen disa herë në saj të rezistencës që i bën disa ushtarak dhe vullnetar të drejtuar nga komandanti gjandarmarisë të Durrësit Abbas Kupi dhe kapteri marinës shqiptare Mujo Ulqinaku. Por gjithsesi pushtimi italian i Shqipërisë ishte një fushatë e shpejtë dhe suksesshme ushtarake. Shqipëria u pushtua në mënyrë të rrufeshme. Më 16 prill 1939, një dërgati dorëzoi kurorën shqiptare Viktor Emanueli III në Romë. Goffredo Pezzoni, Giovanni Caradio, Seferino Dalla Donia, Walter Zanon, Alessandro Vicentini, Alessio Pompei, Luigi Anania dhe Guglielmo Toja u familiarizuan shpejt me Shqipërinë. Kurse Togher Lino Brignano ndihet krejt mirë ndër një peizazh islam shqiptar, veçanërisht kur mendon fatin e shokëve të vet në Afrikë. Duke se autoritetet italiane e kishin marrë seriozisht Shqipërinë, Marshalli Badoglio ishte i pari që realizoi një vizitë zyrtare pas pushtimit. Është pikërisht Badoglio ai që do të zëvendësoi më vonë vet duçën. Më pas vijuan vizitat e një karakteri më civil, siç që ajo e Giuseppe Coboli Gili, ministri të punëve publike, Eda Ciano, apo Mussolini, e bija e Benitos dhe shoqja e kontit Ciano, ju vun brapa të shoqit për të njohur nga afër koloninë e re të Italisë, Shqipërinë. Përndër të saj ju ndrua emri dhe Sarandës, duke i quajtur Porto Eda. Në 25 tetor 1939, do të vijë Francesco Iacomoni, më këmbësi i duqes në Shqipëri. Por vizita më e rëndësishme, pa dyshim që do tjetë ajo e vetë perandorit Viktor Emanuelit III. Pritja është organizuar për bukuri. Po të përjashtojmë këtu një incident të vogël. Një si pun atentati që i bëri Viktor Emanuelit III, njëri i quajtur Vasil Laçi më 17 aprilit 1941. Ja pra dhe këto tre djelmosha që pëndrojnë shpejt e shpejt tabelën e kafes madhe në Shkodër nga Hotel Park në Grand Hotel Savoia dhe po jam bathin pa u vënë re si kur të mos ishin apo si t'jen kapur në faj. Aso kohë çdo gjë nisi të ngjyrose me ideologji, që nga këta fëmi të vegjil e deri të këto burra që sriten më, nisën të përdornin kraun e djathtë në kënd 45 gradë. Shqiptarët filluan të vijen në rjesht të mësojnë të respektojnë kuadratet dhe format e tjera geometrike. Në librarinë e Shyqo Xhaferit, rekomandoi që në krye leximi i gazetës Il Messaggero dhe publikoheshin të gjitha buletinet e luftës së bashku me gënjeshtrat që nuk kishte mur që t'i mbante. Ndërkaq, organizoheshin mbrëmje vallëzimi për pritje për cilje generalisht të lartë, siç është ajo për mbërritin e generalit Fedele de Georgis, që e kam zënë duke kërcyer me një bagjell shqiptare 24 karatëshe. Ushtria shqiptare Ahmet Zogut, ajo që përtoj t'i bëj rezistencë pushtimit, pranoj të merte mbi gjokës yllin fashiset të konvertoj në kontingent të ushtris të perandorisë Savojës. Italia i ndërtoj shpejt e shpejt disa gazerma të reja, të cilat do ndjej mirë gjdo kadetiria po veteran lufte. Po kështu konvertimi vazhdoj dhe ndërradhët e ish milicisë Zogut. Njerëz pa mbret ose me mbret, por që ja kish mbathur, e kishin ndërgjegjen edhe më të lehtë për t'u shndruar. Pastaj Italia themeloi dhe urdhra të ri policor, siç që e bie fjala dhe Guardia di Financia apo Policia Fiskale, e pajisur me mjete lundruese më moderne të kohës. Kurse këtu kanë fotografuar policinë bashkiake të Shkodrës. Të gjithë të lartë, e kurosur e të gatshëm për të ndërhyrë e zgjidhur konflikte nga më banalet në emër të qytetërimit dhe rregullit publik. Një shkallë më lartë dhe në krye të hierarkisë, rrinin karabinierët si puna e Muharrem Merkos, Abdullah Hasanit e Ferik Bajramit.
Ndimat për popullin shqiptar që nisën të vinin nga Italia qenë të mëdha dhe kanë brënda gjithfarë sendesh që, veçanërisht fshatarët shqiptarë nuk ishin pasur rast të jamësonin shia. Çdo pakete ka të shkruar me të mëdha, dhurata e duqes. Kjo si duket ja bën për borxh dhe këti shqiptarit të vogël që betohet publikisht për besnikëri ndaj fashizmit. Ndërkohë, jugu me veriun, toskët me gegët, ishin më afër se asnjëherë më parë. Ja ku kam fotografuar Patër Gjergjin me Ernest Koliqin që janë bërë mikpritës të Azdrenit nga Bukureshti dhe Lazgush Poradecit nga Pogradeci. Në mes të fotografisë në këmbë, qëndroni matë. Keli. Po atë ditë, në po atë vënd, e kam fotografuar vetëm katërshen historike të letrave Shqipe. Klasikët e ullur pranë dhe modernët në këmbë. Këngëtarët e Shqipërisë, Fishta dhe Azdreni ndenjur dhe këngëtarët e Shqiptarit, Lazgushi e Koliqi. Po kështu Tefta Tashkun, këtë personazh shumë të dashur e kam ftuar në studion time me njëherë pas studimeve në Paris dhe famës e fituar nga regjistrimet e këngve qytetare shqiptare të realizuara nga Columbia Society në Itali. Në vënd kemi një tuf artistësh të rinj që po përqafonin modernitetin si të vetme rrugë për të jetuar epokën tonë. Artistë të rinj si puna e Qemal Draçinit, Ramadan Sokolit, Vladimir Janit apo Prenk Jakovës vinë të fotografohen dhe bëhemi miq. Ndërkaq vazhdojnë shprehi tradicionale artistike popullore si puna e karnevaleve. Askush nuk i shpall luftë atyre. Karnevalet funksionojnë sikur të mos ketë ndodhur asgjë. Nevoja për të pasur mask për të thënë disa të vërteta që nga e madhe. Po kështu dhe teatri klasik vazhdon të trajtoj tema patriotike si Princi i Drishtit apo Oso Kuka, duke dëshmuar në një farë mënyre shijen e audiencës së gjerë. Muzika po ecte me ritme më të kënaqshme, ndoshta dhe prej një influence më të drejtë për drejt italiane, siç është dhe rasti i operetës Drita. Po kështu, në vitin 1940, janë gjasat që të jetë xhiruar në Shkodër filmi i parë artistik italo-shqiptar, me subjekt nxjerr nga piktura e Hidromenas, Dasma Shkodrane. Mëngjesin e 30 dhjetorit 1940, në moshën 69 vjeçare, dërroi jetë poeti kombëtar, ai që më fort se askush i kishte kënduar heroizmit të shqiptarit, ja ndonjëherë edhe duke e shpikur atë Gjergj Fishta. Për fe atë dhe, që motoja e këtij franciskani të madh, që fshikulloi si askush tjetër veset e shqiptarëve, Fishta me Bishta, qeshem për punë të njerëzve se s'munde me qa. Shkëmbi tokës dhe shkëmbi shpirtit shqiptar, me quen të Lazgush Poradeci. Atë Fishta, ky gjenime rraj në tokën amtare të popullit shqiptar, do thoshte albanologu Norbert Jokull. Kotë përpiqen grekët e sotëm të gjejnë në letërsinë e tyre një vepër më të plotësuar se lahuta, do shkruan dhe Faik Konica. Unë nuk kam pa ende një shtatë e një fytyrë ma Michelangeleske se shtatin dhe fytyrën e Fishtës sonë, shënonte Dom Lazer Shantoja. Kur gjua Shqipe nuk shprejo ma shumë forcë se sa me gojën e Fishtës, Krista Abaz Ermeni. Shqipnia pat një fat të madhet jashtë zakonshëm shka nuk patën popojt e tjerë, pat gjenin poetike në Fishtën, përfundon dhe Gjermani Maximilian Lamberts. Edhe pse vendi po psonte një proces të shpejt oksidentalizimi dhe shekularizimi, besimet dhe kleri vazhdonin në të vetëm, të qetë të pangacmuar prej askujt. Ndërkohë në teqen e ndocajve, dërtuar që në vitin 1722, vazhdojnë lutjet me zemër për mëshirën e pakufishme dhe që të pranohet adhurimi dhe sakrifica e tyre në rrugën e të vërtetës. Amin. Nga ana tjetër, procesionet e korpit të Krishtit janë shfaqje publike të ritualit të adhurimit kolektiv. Murgeshat servite rrinë si gjithmonë rresht dhe të gatshme për shërbim. Ata Agostina Shiku po bëhet gati për të celebruar meshën e shenjtë me rastin e krezmimeve.
Nga ana tjetër, predikimet kulturore kanë bërë të nevojshme krijimin e shoqërive, si kjo, myslimania e kulturës, apo antoniania e franciskanëve. Pa dyshim që zhvillimit industrial i priu ndërtimi i industrisë ushqimore. Prodhimi i makaronave u bë modë ndaj dhe lulzuan kush e disa marka shqiptare makaronash. Po kështu dhe fermentimi i duhanit gjithashtu mori hovë. Po thuaj se sa dhe industria e përpunimit të lëkurave. Por më fitim prurësja pa dyshim që ishte industria në shërbim të ndërtimit. Fabrikat e qimentos për shumë. Betoni po bëhej modë. Por e reja që ndronte dhe të kërkim shfrytëzimi mineraleve që krijoi ndërmarrje të mëdha dhe serioze, siç ishte Samia në Rubik. Minierën e Rubikut e pa zbuluar Zef Boriqi, e më pas hyri me aksione në këtë Società Anonima Mineraria Italo-Albanese. Arkitektura dhe urbanistika në këtë periudhë është e stilit racional. Dallohet kompleksi i sëpatës së Liktorit në fund të bulevardit kryesor të Tiranës i përbërë nga stadiumi, zyrat e fashës dhe dy godinat anash bulevardit. Arkitektë si Gerardo Bosio, Ivo Lambertini dhe Ferdinando Poggio kanë realizuar hartimin e planeve rregulluese të Tiranës, Durrësit, Vlorës, Elbasanit, Beratit, Petrelës, Sarandës e të tjera. Në maj 1923, fushata në Afrikën e Veriut kishte qenë një disfat për italianët. Në këtë gjendje aleatët do të hidheshin në sulm kundra Italisë. Më 25 korrik, Mussolini do të hiqej nga detyra nga Viktor Emanueli III dhe më vonë do arrestohej. Një qeveri e re do të formohej me në krye Pietro Badoglio. Pas kapitullimit të Italisë, Shqipëria u pushtua nga forcat gjermane. Historia e qendresës shqiptare ndaj gjermanëve është komplekse dhe mjaft kontradiktore. Nazistët deklaruan se do të respektonin pavarësinë e Shqipërisë dhe se qendrimi i trupave të tyre ushtarake ishte i përkohshëm. Por nga ana tjetër, ata deklaronin se do t'i përgjigjeshin energjikisht çdo sulmi që do të ndërmerrej kundër tyre. Dhe kështu ndodhi në të vërtetë. Peter Mansberg, Ludwig Hofhansel, Johann Pack, Kurt Burkle, Fritz Misenherr e plot të tjerë si këta ndenjën në këtë vend deri më 29 nëntor të vitit 1944. Në këto rrethana mund të themi pa droje se lindë në Shqipëri një farë homo urbanus. Ja, Shuk Gurakuqi me makinën e tij dhe Palok Hila me radion e vet. Gjithashtu moda e viteve të luftës ndihet në çdo gjymtyr të këtyre të rinjve. Këto janë maturantët e gjimnazit të shtetit në Shkodër, bashkë me profesorët e tyre. Ndërkaq, diferenca me fshatin nuk po zbutej dhe as nuk po ngushtoi. Në Bardhej, krejt afër Shkodrës, donë se me pajton, vazhdonin të merrnin nusen dhe nduvak. As ky autobus interurban Shkodër-Ulqin nuk e ngushton dot diferencën fshat-qytet. Emrin e Enver Hoxhës e dëgjova që përpara se të mbaronte lufta. Në fakt, e dëgjova si një ndër të tjerët. Vetëm kur erdhi në Shkodër Picasa se unë këtë portret e kisha fotografuar përpara, disa vite më përpara. Vrapova në studio dhe gjeta këto negativa. Ja ku e kam fotografuar në grup, në fushë të shtojit më 1936. Për para gropës së hapur të varrit të përbashkët, të qerqis topullit e muqa qullit. Më 15 shtator, kishin ardhur nga Gjirokastra për të marrë eshtrat e heronjve Beso Gega, Rasim Babameto e tjerë. Prefekti i Shkodrës, Javer Hurshiti, do të zbulonte vendin se ku ishin Çerçis Topulli dhe Muço Qulli. Enver Hoxha do t'i bashkangjitej delegacionit Gjirokastrit që nga Tirana. Por bashkë me Enver Hoxhën udhtoi në Shkodër edhe Spiridion Kacarosi, njeriu i hekur të shërbimit sekret shqiptar.
Kacarosi shfaqet në tribunën e bashkisë ku zhvillohet ceremonia së bashku edhe me Pater Anton Harapin, kryetarin e bashkisë Zenel Prodanin, krye myftin dhe Enver Hoxhën, këtë djalosh që nuk e nje askush. Më pas ky djalosh shihet duke lexuar një fjalim që nuk u botua asnjëherë. Vite më vonë Enveri u kujtua vetë për këtë foto dhe dha urdhër të retushoj e t'i zhdukte të gjithë ata të tjerë në atë balkon si kur të mos ishin, tamam si në një atentat. Me gjithë atë originalin e ruajti. Nuk e di. Rrugët janë mbushur me njerëz dhe ka një prani shumë të madhe fëmijësh dhe adoleshentësh që thrasin vdekje fashizmit e liri popullit. Hyrja e brigadës e 23 partizane në qytetin e Shkodrës dodhi më 29 nëntor 1924. Fillimisht u shfaqin partizanet. Ja, dy vajzat të shkurtra me dy pushk të gjata. Më pas se erdhën trimat. Trup më dhenjë të mbushur me fuqi dalloheshin qartë se ishin të gatshëm për gjithçka. Me gjitha të entuziasmi ishte i madh. Prej këndej, prej Shkodre pra, kishte ikur dhe kolona e fundit Gjermane së bashku me disa krer politik të shpalur si kolaboracionist prej komunistve që pa ardhur në pushtet. Në fillim çdo gjë kishte tingëlluar simpatike, si sytë këtyre të rinjve partizan që shëndristin prej gëzimi e prej padurimi për një jetë të re. Ja dhe të mbijetuarit e kampit nazist të përqendrimit në Prishtinë. Janë gjithsej 35 vetë, prej cilve 4 zonjusha të rreshtuar në mes. Çfarë fati. Në atë birë të shekullit të ri, që plakun e lanë shitnin e ti, e quem grushtin për me luftue ndër luftarë të reja edhe me fitue. Këtu është i tingu i madhi çlirimit të qytetit në sheshin Skënderbej. Roft entuziazmi, roft aleanca anglo-sovjeto-amerikane, roft partia komuniste, roft Tito. Këtu, komisari dhe komandanti çetave dhe batalioneve të para partizane në zonën e parë operative Vlorë Gjirokastër, shoku Shefqet Peçi, aktualisht komandanti brigadës së 5 sulmuese, po ndan dekorata për oficerët e rinj në prani dhe të autoriteteve civile, dhe para dekorit të formuar nga flamujt e fitimtarë. Në konferencat e brigadave partizane jepeshin direktiva për marrjen e pushtetit edhe ndër sektorë të tjerë. Komandantët e rinj u kujdesin që jo vetëm të frekuentonin shtëpitë e ushtarakëve, kishin lënë italianët dhe gjermanët, por dhe të konsumonin shampanjet që ata s'kishin arritur t'i merrin me vete. Entuziazmin e nxiste shumë edhe pa dia. Ishte ende e paqartë dhe përrjedhoi shpresdhënëse situata. Të ishe aleat me Amerikën dhe Anglinë nuk qe fjalë goje. Ja ku e kemi generalin anglez Hodgson, duke ngrënë me autoritetet lokale. Pastaj kemi vizitën e të birit të admiralit Tito, Zago Broz. Po ky çfarë do? Dhe sigurisht që vëllezërit e mëdhenj sovjetik shpejtojnë të dërgojnë delegacionet të tyre të Komsomolit. Si dhe ministrin Sokolov. Por gjithsesi shpresat se mund të kishim ndonjë farë orientimi perëndimor, vinte dhe i sharronte general major Mehmet Shehu. '45 ishte vjet e mirë. Patëm shumë të vdekun atë vjet. Vdekja nuk mori mbar, por si vjet, s'qe vjet e keqe. Patëm shumë koncerte atë mot, non të solo mitralozi. Si flagurit i ngule i synit e, a i sy nuk mbylle i ma, se ajo vjet, ishte vjet sy hapun. Një mur i ullët ishte jeta, një mur që s'kishte as gjama tanë. Prandaj, si a vlendet a ka përce. Por, në mbajtja i mur që të mos iknim, kur në vumë për pushkatim. Rëzoheshin dhe harruhe me ece, 45 ishte vjetë mbarë. Dhe trupi gjukuese dha vendimin. Me pushkatim. Opacionet të forta në sheshin jashtë sallës së gjyqit. Dhe ja ku kemi major Lesh Marashin, me njëherë pas arrestimin.
kurse këtu trupin e pajete i thtarit të qëndresës antikomuniste, Jup Kazazit, ish kryetari të ballit kombëtar për veriun, ministri i qeverisë Mustafa Krujës, organizatori luftës së Reçit kundër gjermanëve dhe i kryengritjes së postribës kundër komunistëve. Jup Kazazi vret veten më 17 shtator 1946, teksa gjendja i të ishim të gjithë hollak. Ja, ky kuadër komiteti shihet qartë se do t'ja lërë shoqes së zyrës ta fitoj garën. E pasaj përveç futbollit ishte e mira të përgatiteshe edhe në gjirin e reparteve zjarrfikse. Dhe kështu nisën e ngushtuan dallimet, veçanërisht gjinoret në favor të gruas dhe në përgjithësi në favor të marginalizuarve. Do ca pak mbrëmje vallëzimi. Por jo shumë se përndryshe e përfundon në spital me temperaturë. Regjimi i ri kishte vendosur në karrigen e ministrit të shtypit dhe propagandës njeriu në vetë më të lëçitur, si Fulla Malishova. Radio nisi të transmetonte 12 orë në ditë një larëshi të madhe programesh që fillonin e mbaronin me emisionet e shumta të lajmeve. Punëtorët e shtyp shkronjave nisën punën me 3 turne. Regjizori sovjetik i teatrit Krucka ka nisur nga puna për t'i shpjeguar aktorve 5 parimet e metodës së realizmit socialist. Nana dhe motra, me 2 dhjetorë çoni në vend amanetin e djemve tuaj të vram. Votoni për njerëzit e frontit. Hullni kokrën tuaj në kutinë e frontit. Ja si shkruaj në hyrje të qendrës së votimit. U një tuvë grash votojnë për herë të parë në jetën e vet. Votohet duke futur grushtin në të dy vrimat alternative dhe duke lëshuar në njërën prej tyre goglën prej gome që mban në grusht. Alternativa është grupi i kandidatëve të pavarë. Deputetët e pavarë janë ata që si kanë varë ala. Më 11 nëntor 1946 në krutje të Lushnjës, u krijua kooperativa e parë bujqësore, i hapi rrugën e kolektivizimit të gjithë bujqësisë shqiptare. Më 5 shtator 1946 kaloi në pronësi të shtetit pa shpërblim të gjitha fabrikat e miellit, makaronave dhe orizit. Por puna vullnetare infektoi edhe qytetin. Punëtor, nxënës dhe studentu thirrën që në kuadrë të krijimit të hapësirave për situatat e reja urbane të shkatronin shenjat e arkitekturës borgjeze, siç është edhe rasti i sahatit të Inglisit. Dhe si shpërblim, në trupe në ndërgjegje, dangë. Dhe kështu lindin punëtorët e dalluar apo njeriu i ri. Si puna e Pashka Gjonit me traktor për shembull, e cila sigurisht që përmbën një shembull studimi antropologjik.
Ndërkaq në hotel turizmi nuk ka më punë në darkë. Jeta e natës është vetëm një kujtim i largë. Ja si i gjen çlirimi i vendit franceskanët shqiptar. Një detashment qendrestar është duke u marrë me punët e formulimit të identitetit ton kombëtar. Marin Sirdani, historian, autori monografisë Skënderbeu mbas Gojdhanash, u burgos. Anton Harapi, filozof, sociolog, politolog dhe shkrimtar, nuk pranoi të ikte nga Shqipëria me kolonën e fundit gjermane. U dënua me pushkatim. Pashko Bardhi, folklorist, autori përmbledhjes së vetme mbi arbëreshët e Zarës, u burgos. Leon Kabashi, piktor, u burgos. Benedikt Dema, autori fjalorit i gjuhës shqipe dhe fjalorit enciklopedik në 7 vëllime, u burgos. Ederit e Luk Kaçaj, këngëtar lirik me gjas basi më i mirë që ka nxjerrë ndonjëherë Shqipëria, burgos. Ndërkohë, At Justin Rota nuk mund të dalë në foto me të tjerët. Ai po punon në dhomën e tij sintaksën e gjuhës shqipe dhe nuk janë ndjen fare ta fshehë arnën që ka në mëngën e shkunit. I vllai, piktori Simon Rota vazhdon me ngulm punën për një afresk dhe pastaj një cikël pikturash me temë qytetas. Tonin Harapi ka nisë të kompozoi pecetinat e para muzikore me tona të thella lirike, e shpesh dhe sentimentale. Vladimir Jani, gjithnjë i pakënaqur prej pikturave të veta, vren me dyshim modelin e vet. Kurse Angelin Dot Masej pikturon portretin e vet dekadent. Unë shpëtova paq. Thjesht, në vitin 1952, ma shtetizuan studion fotografike. E, isha më zotria i ardhur prej Parisi. Që është shtrënguar të ndroj kapele, sepse kishtë ndruar moda e epokës. Pastaj, duke mos i hequr kur nga mendja babën Kel dhe gjyshin Pietro Marubi, hyra në kooperativë.